Zoti Islami, duhet të kaloj te një temë tjetër që ka lidhje me një propozim që ka bërë zoti Braçe për të qenë ai kandidat për kryetar bashkie i Tiranës. Si e mendoni këtë iniciativë të zotit Braçe dhe besoni që ai mund të jetë një kandidat potencial për këtë bashki? Ore, me të vërtet i besoni këto, po nuk i njihni ato manovrat e komunistëve ju akoma e hani sapuni për djathë, me të vërtet mendon ti se do konkuro, do dal Braçja t'i kundërshtoj, t'i kundërvihet Edi Ramës? Po jo, zotëri, jo. Jo, zotëri, jo. Është teatri i radhës. Për të thënë që ja ne kemi demokraci, kemi dhe opozitë brenda partisë, le kush i ha ato. Po për këtë përplasjen që ka ndodhur mes Spiropalit dhe zotit Rama, edhe kjo është lojë apo është një përplasje reale? Nuk e konsideroj fare, se vlen barra qera të merresh me këto gjëra. Sa Ata janë... Spiropali ka qenë ministre e jashtme, ka qenë kryetare parlamenti. Sa di, sa merr vesh gomari nga muzika merr vesh, më fal po e them, sa merr vesh gomari nga muzika merr vesh ajo nga politika dhe nga ministria e jashtme, nga diplomacia. Ça flit mu, nuk e shikoni, po, a nuk e shikoni që ai kudo? Ajo, a ka qenë avokat, a ka qenë? Në një në karrigen e ministrit të jashtëm, po, ndonjë, po ministri i jashtëm nuk qenë. Ka qenë kryetare kuvendi? Po, ka qenë një zëdhënëse e plotë e mirëfilltë e Edi Ramës. Ore, gjithçka është Edi Rama këtu, kur do ta kuptoni këtë gjë? Po si që I ka të tërë vetë në i ka, urdhëro? Ato u zunë në mbledhje, bën debate në mbledhje. Pse nuk del Edi Rama dhe ajo zonja të japin konferencë shtypi? Pse nuk del ajo zonja të japë konferencë shtypi? Ajo ka folur me kode, ka folur me kode. Ato kodet i mbajnë për në parti, jo për popullin. Pra, pse flet me kode? Se duan të merren vesh. Se ajo që është opozitare e vërtetë brenda partisë del e thotë, po dëgjo se kam harruar të them një gjë që është thelbësorja. Në Partinë Komuniste të Shqipërisë, Partinë Komuniste të Punës Socialiste të Shqipërisë, Rilindje, nga o do vdesësh në karriken e partisë, o do rrish o do i qërohesh, domethënë do të të vrasin, do të të zhdukin, o do rrish në parti. Kundërshtim nuk ka, mendim të kundërt nuk lejohet. Dalje nga radhët e tyre nuk lejohet, e kanë rregull të brendshëm. I njoh, kemi u plaka unë me ta, unë u linda, u rrita dhe u plaka me ta, i njoh mirë, i di se si funksionojnë. Pra askush të mos presë që ata të kenë divergjenca brenda. Ata që kishin divergjenca me marifet u njoftuan të largoheshin vetë, ikën. Të gjithë ish profesorë, ish diplomatë, u larguan se e panë se kush vinte në pushtet, u erdhi dhe njoftimi andej nga matanë oqeanit që mos u ndieni se kjo punë do bëhet si themi neve, u bë si thanë ata, ashtu i ke të mbaruar, të vdekur, të pakallur, edhe Shqipëria sot është në dorë të mafies komuniste. Zoti Islami, lidhur me çfarë po ndodh në Korçë, pse është kjo situatë atje dhe çfarë po tenton Greqia të bëjë? Është me lejen absolute në heshtje të krye hajdutit shqiptar, i cili tani ka filluar dhe vjedh pronat e shqiptarëve nëpërmjet kryetarëve, kryebashkiakëve nëpër rrethe, duke ndryshuar ato kart, hartat kadastrale, duke i korrigjuar dhe duke i quajtur shtetërore ato që janë dhe me që janë dhe me dokument pronësie, me dokumenta serioze të shtetit dhe ato i heq, i zhvleftëson dhe i quan shtetërore dhe pastaj i merr, i blen në thonjza kryebashkiaku që ka firmë ndërtimi i blen kryebashkiaku që do që të marrë truall 10.000 metra katrore që e ka marrë gjasme sikur është e shtetit, në fakt ka zot ajo sipërfaqe, e tjera, e tjera, po këtu s'ke ku të ankohesh, sepse kam thënë, drejtësia nuk ka ç'bën, drejtësia është e blerë edhe e komanduar nga Edi Rama, s'ka zgjidhje. Prandaj dhe në Korçë e njëjta gjë është, merrni shikojeni çfarë thonë korçarët në rrjetet sociale, qytetarët që intervistohen. Shikojeni. Atëherë kush do merret me ata? Kush do të marrë hakun atyre? Apo do vej Salihu të bëjë më mat korba Salihu, të mbrojë qytetarët shqiptar. Më kryehajdut se ky tjetri. Ne na kanë, hajt, jo zotëri, duhet të hapin sytë mirë shqiptarët. Partia Komuniste që ka ardhur, që ka marrë emrin Rilindje tani në pushtet në Shqipëri, po e shkatërron kombin shqiptar me urdhër të plot të padronëve në Amerikë dhe në Serbi e në Greqi. Amerika arri bësehir me çfarë vjedhje dhe krime monstruoze që denoncojmë ne ditë për ditë. Ditë për ditë bën sehir dhe nuk i vjen keq fare, nuk i bën përshtypje fare. Ka vetëm hallin si do u marr parat oligarkëve që çojnë në Amerikë. Ne mendonim që ato para do t'u jepeshin shqiptarëve. Nuk e tani marrëm vesh që ato u marr kanë për të vajtur në Amerikë. Atëherë përse na duhet? Jo vlla, mirë bëjnë. Të vidhni o ti Edi Rama, vidh ore zotri, vidh o njeri vidh. Bjeru ore shqiptarëve se ty meritojnë këta. Ty meritojnë, mor ty, ty, ky popull meritoka tyja. Ty të ka sjellë i madhi Zot xhahil këtu për të shlyer ky popull të gjitha dëmet edhe gjynahet që ka bërë. Se ky popull është që mbylli kishat e xhamitë në 67-ën. Ky popull është që nuk u ndie kur e shpronësoi Enver Hoxha në 45-46-ën, deri në 50 e ca. Ky popull është që pranoi të boshatiseshin dyqanet e Shqipërisë që qenë ngarkuar me florit edhe shkonin konvoj të tëra shkonin në Jugosllavi, atëherë në vitin 46, 47, 48. Ky popull është që pranonte të mos ngritej për Ismail Qemalin deri në 1948. Ky popull është që pranoi Enver Hoxhën t'i bënte të gjitha ato të zeza edhe nuk u ndie. Pra pak e ka këto që i bën ti zoti Edi Rama. Ti jo zoti Stem, se ti je një çapaçul po. Ti Llapushi, Palloshi Edi Rama, ti pak i bën këtij populli. I bën shumë pak. Ky meriton më shumë, më keq akoma. Po atje ku gjendet bëjnë. Të paktën atje ku merrem unë me çështjet gjyqësore, nuk hyn dot asnjë burrë deri tani. Deri tani nuk hyn dot. Dhe të përpiqen sa të duan. Dhe të bëjnë presione sa të duan e nga të duan. Para ligjit, se fatkeqësisht ligji është me mua. Këta shkelin ligjet e thonë e di unë, thotë. E dua unë, thotë, që është pronë shtetërore, thotë edhe pikë. Ore zotëri, na mo shiko ku e ke dokumentin, është pronë me zot. Jo, jo, thotë, është shtetërore, e di unë, e dua unë. Këto të bëj Amerika. Për këto e deshëm Amerikën. Nuk e deshëm Amerikën që të mbronte me çdo kusht komunistët në Shqipëri që nga Rajestoni dhe sot e kësaj dite. I mbron Amerika komunistët në Shqipëri. Mos e han sapuni për djathë shqiptarët. Ne nuk e ham më sapuni për djathë. Na gënjyen një herë në 91, 92, 93, e po tham diçka do bëj. Kur pam që në Shqipëri e morën pushtetin po komunistët dhe e mbajnë po ata, atëherë përse më duhet kjo Amerikë mua? Të më thotë përse më duhet. Cila është leverdia që kemi në Amerika deri tani? Se deri tani na ka ngopur me lugë bosh. Deri tani na ka ngopur me lugë bosh. Kështu. Zoti Islami, a mund të futet ushtria greke në Korçë, pra në jug të Shqipërisë? Kur t'i doj qefi, kush do ta ndaloj? Dale, më dale. Kur e bëj një pyetje vetë, kush do ta ndaloj? Ha? S'kemi ushtar ne, s'kemi ushtar? Ke një 5-6 mijë ushtar, profesionist, quajtu. Me ata do ta përballosh, do t'i përballosh divizionet greke ti. Grekët në Kallpaqi, poshtë Janinës kanë një divizion të tërë rreth 30 e sa mijë vetë. Të armatosur deri në dhe me gjitha armët. Me të gjitha armët. Përfshi dhe aviacionin. Me çfarë do e përballosh ti? Jo, po zotëri, jo. Grekët deri tani nuk vijnë se si lën ata amerikanët, ata miqtë tanë amerikanë që për interesat të tyre nuk e lejojnë grekun të vijë këtu. Se cili përpiqet kush marr më shumë pjesën më të madhe. Çfarë po ndodh realisht në luftën në Lindjen e Mesme, pasi duket sikur ka një dyzim të Donald Trumpit lidhur me këtë luftë dhe në fakt në plan të parë duket sikur është futur në luftë, por nuk po din çfarë të bëjë me këtë luftë. Zotri, Donald Trumpi është shitur kokë e këmbë të Izraeli dhe në fakt Amerikën e kanë pushtuar çifutët. Donald Trumpi bën tërësisht politikën e Netanyahut. Ajo që më jep shpresë mua dhe që më ngroh pak lidhur me Amerikën dhe me Izraelin është që Kongresi Amerikan dhe Senati Amerikan ka bërë të tëra për ato veprimet që Donald Trumpi të shkarkohet. Dhe në dorë që do bëhen zgjedhje për në Kongres, Trumpi nuk e votojnë më. Ngritur 10 milionë e sa amerikanë që protestojnë kundër politikës Trumpit. Pra, kjo nuk është pak. Ai është tradhtari i Amerikës. Ai është shërbëtor i Rothschildve, i Rockefellerëve, i gjithë atyre kriminelëve me emër në botë, kriminelëve më kriminelë se sa çdo lloj krimineli tjetër në histori, që bëjnë e kanë prurur Amerikën në këtë ditë që po vritën djemtë e Amerikës për interesat që futëve të Izraelit, për të bërë Izraelin e madh. Kam shpresë se Kongresi Amerikan do ta rregullojë këtë punë, do ta eliminojë. Si është situata e kësaj lufte? Keni shpresa që mund të ketë një armë pushim, pasur parasysh dhe dërgimin e trupave tokësore që Donald Trump ka urdhëruar drejt lindjes? Do zoti të dërgoj trupa këmbësore atje, atë pres. Që t'i thyej hundët tamam Trumpi. Se Irani nuk pushtohet, zotëri. Po dërgoj trupa këmbësore atje, atëre po, atëre Irani u çlirua. Avokat, kemi parë ca raketa në fakt kohët e fundit të Iranit, raketa të çuditshme, pasi në momentin që janë afër, po themi, takimit me tokën, bëjnë një përdredhje në ajër duke u shmangur dhe sistemit antiraketor të Izraelit. Çfarë teknologjie është kjo dhe deri ku ka shkuar Irani me prodhimin e këtyre raketave? Për këto duhet pyetur specialistët, jo mua. Unë nuk jam specialist, unë flas me ato që shikojnë lajme, me informacione që na vijnë nga rrjetet sociale, me informacione që na vijnë nga njerëzit tanë jashtë shtetit e tjera e tjera. Pra, për çfarë raketash janë dhe ku e kanë marrë teknologjinë, kjo dihet. Atje është ka vajtur e gjithë teknologjia ruse, ka vajtur, ka dërguar dje ose par dje ka dërguar sistemin e mbrojtjes antiraketore S-400, ndërkohë kanë vajtur dhe trupa kineze pas sot në lajme, edhe trupa kineze, prandaj them, do zoti që të futet me trupa Amerika atje që të rrafshohet njëherë për gjithmonë Izraeli. Avokat, pse keni kaq mëllef ndaj Izraelit? Bëre pyetje shumë të gabuar. Nuk kam mllef me Izraelin. Kam mllef dhe kam urrejtje për agresorët dhe për vrasësit e fëmijëve dhe të grave dhe të pleqve. Ashtu si kurse kisha, të lutem, jo se bëre një pyetje. Izraeli. Po të rrafshohet se është vend agresor. Po të bëhet se s'është se ka vendin atje. Është vend agresor ai, nuk është edhe është popull agresor, nuk e ka vendin atje, zotëri. Unë kam atë urrejtje që kam për serbët e Miloševiqit që i dhe sot e kësaj dite janë me mira të zhdukur në Kosovar, edhe su gjendet name nishan, edhe aleatët tanë për perëndimor nuk ndihen, atë urrejtje kam se që kam për çdo agresor, jo vetëm për Izraelin. Në rastin konkret, agresori është Izraeli. Avokata, po i kthehet Izraelit ajo çfarë Izraeli bëri në Gaza? Fal Iranit po. Po e merr mbrapsh. Dhe po e merr mbrapsh me humbje shumë shumë të mëdha që nuk i thonë, nuk i deklarojnë. Izraeli thuaj se është rrafshuar. Urdhë çfarë shkruar këtu, Rama pastor Ministrinë e Mbrojtjes thot nga familjarët e vëngut. Do me thënë nga grekët. Nga grekët. Edhe ti thua do na mbroj Greqia neve na iranianët apo na kushdo tjetër, jo më zotëri, jo. Ne Greqia praktikisht na ka pushtuar. E gjithë paraja shkon në Greqi. Një fakt do t'u them. Hajdini në Regency Casino këtu të Tajvanit të shikoni kush vjen luan bixhoz dhe kush shkojnë parat që grumbullon ajo kazino e Tajvanit aty, ku shkojnë? Shkojnë tëra në Greqi, zotëri. Se është grek pronari. Për të mos thënë pasaj parat e kompanive telefonisë celulare që të tëra shkojnë në Greqi. Zotëri, nuk flas kot. Këto janë prova që nuk i kundërshton dot kurkush.